Shëndetje të nderuar shikues të televizionit publik, gjatë minutave në vijim, ju njohim me zhvillimet kryesore të ditës. FSK nuk mund të shkojë në veri të vendit pa miratimin e NATO-s, sepse kjo është marrëveshje mes Aleancës Veri Atlantike dhe autoriteteve të Kosovës. Ndërkaq Kosova nuk mund të bëhet pjesë e NATO-s pa njohjen e saj nga katër vendet anëtare. Kështu deklaroi sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg në përfundim të vizitës së tij në Kosovë. E që të ndodhin këto, ai tha se duhet të dhënë rëndësi procesit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Me ceremoni shtetërore po e presi një nga njerëzit më të rëndësishëm të Aleancës Veri Atlantike. Në këtë mënyrë, garda ceremoniale ushtrisë më të re në botë do të anderoj sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg. Ky i fundit, pasi takoi komandantin e KFOR-it e disa nga trupat e kësaj force në Kosovë, u pret nga komandantja supreme e FSK-s, Vjosa Osmani. Në këtë takim, sipas komunikatës, presidentja Osmani ka falendëruar Stoltenbergun për mbështetjen e KFOR-it për trajnimin e FSK-s, e cila sipas saj procesin e tranzicionit në ushtri po e kryen konform standardeve të NATO-s. Ne po punojmë për kushtim që të antarsohemi në NATO, kemi nevojë për mbështetjen e kësaj organizate, edhe me antarët e NATO-s të cilët nuk e njohin Kosovën, ka theksuar presidentja Osmani që ndër të tjera ka përmendur edhe rrezikun nga dikimi rus në Ballkan. Pas presidentës, sekretari NATO-s u pret edhe nga kreu i ekzekutivit. Edhe kryeministri Kurti, sipas komunikatës, falenderoi Stoltenbergun për kontributin e çmuar të NATO-s në Kosovë dhe rëndësinë e KFOR-it për siguri dhe stabilitet në rajon, duke ritheksuar për kushtimin e Kosovës për integrim në Aleancën më të madhe të paqes e sigurisë në botë. Pas përfundimit të vizitës një ditore, sekretari NATO-s doli para gazetarve ku u përgjigj edhe për marrëveshjen që ka kjo aleancë me Kosovën, e të cilën qeveria e Kosovës e ka dërguar në prokurori. Kjo ka qenë temë që e kemi diskutuar. E mirë pres që autoritetet e Kosovës vazhdojnë të mbështesin marrëveshjen e vitit 2018, që FSK të mos kaloj në pjesën veriore të Kosovës pa lejen e KFOR-it. Kjo është mënyra më e mirë për të vazhduar për të gjetur një balancë për situatën aktuale dhe ne vazhdojmë të mbështesim edhe më tej në gjetjen e një zgjidhje politike për të shmangur dhe njëkohësisht për të gjetur një zgjidhje në kuadër të dialogut Prishtinë-Beograd. Stoltenberg theksoi rëndësinë e një marrëveshje mes Kosovës e Serbisë pasi pa e njohur Kosovën shtet katër vendet mosnjohëse që janë anëtare në Aleancën Veri Atlantike, sipas tij Kosova nuk mund të jetë pjesë e saj. Kryeministri i vendit Albin Kurti në një intervistë për RTK-n ka ripërsëritur se dialogu me Serbinë është prioriteti i katërt i tij. Kurti ka deklaruar se do të ketë një kapitull të ri të dialogut për të cilin po zhvillohen takime. Sipas Kurtit, tashmë Kosova nuk është më objekt në tavolinë, por subjekt në ulse. Në këtë intervistë, kryeministri Kurti ka folur edhe për marrëveshjen e Washingtonit, forcimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës, liberalizimin e vizave, 100 ditëshin e qeverisë dhe për asociacionin e komunave me shumicë serbe, për të cilin ka thënë se kushtetuta e Republikës së Kosovës nuk e përballon një asociacion etnik. Ndjekim pjesë të intervistës me kryeministrin Kurti. Të saktën asnjëherë nuk kam thënë që është prioriteti i shtatit, unë kam thënë që në masën e opinionit publik, te populli është 5-6-7, edhe të organizatën ndërkombëtare. Edhe unë kam thënë që po e bëj një kompromis, po e bëj prioritetin e katërt. Edhe besoni që ashtu është. Po, unë e marr më shumë me pandemi, më shumë me koordinim të ministrave në dikasteret e veçanta që ata mbulojnë në fushat e përgjegjësive, e marr me çështjet ekonomike e të drejtësisë. Po, merrem edhe me dialogun dhe përkushtimi im në këtë aspekt ka qenë që kryeministri i Republikës Kosovës zëvendësin e tij e ka ja ka dhënë në portofol edhe dialogun përveç integrimit evropian edhe zhvillimit. Pra, për mua dialogu është i rëndësishëm. Mirë, po edhe më tej po them, nuk ka qenë në top 3 prioritetet gjatë këtyre 10 vjetëve ka degeneruar dialogu. Duke na e gryer substancën shtetërore me koncesione të panumërta e të cilat janë bërë në emër të njohjes së pavarësisë nga Serbia që na vjen fund e të cilën e demantoi së fundi vetë presidenti i Serbisë, i cili tha edhe në parlamentin e Serbisë në takim kur ishim ne që kur nuk ta njohë Kosovën. Me takimin e 15 qershorit nuk është më
objekt në tavolinë, po subjekt në karrije. Deri tash, Kosova ka qenë shumë më tepër objekt në tryezë se sa subjekt në karrije. Tash, Kosova është subjekt në karrije. Edhe këto e kanë kuptuar ata shumë mirë. Për të krijuar asociacion një etnik, në Kosovë duhet ndryshuar kushtetutë e Kosovës. Kjo kushtetutë, çfarë kemi? Me frymën dhe gjermën e saj nuk e përballon një asociacion një etnik. Prandaj edhe gjykata kushtetuese me 23 dhjetor të vitit 2015 tha që plot 23 nenet kushtetutës praktikisht shkilen nga se cili prej 7 kapitujve të asociacionit të komunave me shumicë sërbe. Nëse ne kemi qliruar Kosovën nga Serbia për shqiptarët, unë sa ma shumë sërbë të Kosovës si takoj, aq ma shumë bindin që duhet të qlirojmë edhe ata nga Serbia. Sepse ata nuk kanë më frikë nga qeveria Republikës Kosovës. Nuk ka sërbë sot në Kosovë që do të më friksohen nga qeveria Republikës Kosovës. Ama që friksohen nga Beogradi ka shumë. Sporja e marveshje nuk është midis ish kryeministrit dhe ish prezidentit Trump. Prezidenti Trump se ka vënë në shkrimin atë letër. Janë zotime. Është interesant të analizohet e studiot pëse se ka vënë në nënshkrimin, në të njëjtën letër, ku e ka vënë edhe ish kryeministri i Kosovës. Tash, ajo është bërë në shtëpinë e barë. Mirë po, ka veç një nënshkrim në atë letër. Edhe është interesant të që teksti i asaj marveshje dhe i marveshjes që marveshje, i ati zotimi, edhe i zotimit të palës sërbe nuk është i njëjtë. Ujmani është liçi artificial, nuk është liçi natyror, ku i ka rënë kufiri dhe ka ndonë dy pjesë. Ky është liçi artificial. Dhe në këtë liçi artificial është Kosova ajo, e cila ka investuar, dhe është kapitulli mbyllur në ish Jugoslavi. Serbia ka mundu të ankohet andej, në atë kohë nuk është ankuar, kjo është mbyllur se që është. Për këto 100 dit, i kemi 124 vendime. Në pranverën e vitit kaluar, kur ishim për herë të parë në qeverisje, i kishim 125 vendime për 100 dit, pra për gati 20 vendime më shumë kësaj radhe. Dhe jo vetëm kaq, e kemi menaxhuar pandeminë në mënyrën më të mirë të mundshme. Konkretisht, gjatë këtyre 100 ditëve, kemi bërë koncept dokumentin për vetingun, projekt ligjim për agjensin kundër korupcionit. Më pastaj kemi themeluar grupin për institutin për krimit e kryera gjatë luftës, dhe më thonë, ka njësë themelimi i këti institutit që u pat anulluar më herët. Kemi mundësuar përfundimisht gjykimet në munges të kriminalve të luftës, duke hequr edhe pengesat që kishin ngelur. Kemi bërë finalizimin e draftit të parë të projekt ligjit për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme të paligjshme. Presidenti Javios Osmani priti sot në takim shefin e zyres së BE-s Thomas Sunjong. Me këtë rast, Sunjong ja dorëzoi zyrtarisht letrën e dërguar nga përfaqësuesi i lartë i BE-s Josep Borrell në lidhje me vendimin për vazhdimin e mandatit të misionit teknik të BE-s për sundimin e ligjit në Kosovë. Po ashtu, palët diskutuan për nivelin e zbatimit të marveshjes së stabilizim asocimit si dhe obligimet e të dyja palëve në këtë marveshje. Presidenti Osmani theksoi që Republika e Kosovës mbetet e përkushtuar në zbatimin e kësaj marveshje, duke theksuar edhe rëndësinë e zbatimit e obligimeve të dalën nga ajo dhe nga ana e Bashkimit Evropian. Shefi BE-s theksoi se janë përgjigjur pozitivisht kërkesës së presidentes së Kosovës për dërgimin e një misioni vëzhgues për zgjedhjet e ardhshme lokale dhe se prezenca e BE-s në këto zgjedhje do të jetë në nivelin e kërkuar. Kryesia e Kuvendit vendosi që të mërkurën të ketë seancë plenare, ku një nga pikat e rendit të ditës do të jetë edhe rekomandimi për shkarkimin e bordit të RTK-s. Partitë opozitare kanë kritikuar ashpër veprimet e partisë në pushtet, duke quajtur tendencë për kapje të institucioneve të pavarura me njerëz partiak. Gjithashtu të mërkurën do të jetë edhe debati i ftuar nga LDK-ja, ku do të diskutohet për marrëveshjen e Washingtonit. Kryesia e Kuvendit vendosi që të mërkurën e javës tjetër të mbahet seanca e radës.
Mes tjera është si pikë e rendit të ditës, do tjetë edhe rekomandimi për shkarkimin e bordit të radio-televizionit publik. Për opozitarët në kuvend, vendimet e shumicës parlamentare janë në kundërshtim me ligjin e veprime antikushtetuese, me që thonë se për emrimet individuale nuk mund të kesh shkarkim kolektiv. Në PDK, LDK e AK thonë se gjykimet politike po dëmtojnë rënd institucionet e pavarura. Një goditje kjo që po japet një mediumit lirë, një goditje kjo që po japet një institucioni jashtë zakonisht të rëndësishëm informativ për shtetin e Republikës Kosovës, mirë po jo vetëm këtë institucioni, ju keni pa në vazhdimësi, që tashmë kuvendi i Republikës Kosovës është shëndru në një institucion ku ju shërben vetëm familjarve dhe interesave të ngusht të udhëhecve të këti pushteti, pra të udhëhecur nga Albin Kurti. Nëse bordi ka bëndë një shkelje, për cilën ka një vendim që është shkelje, vendim gjykate ose të një institucionit tjetër, atëherë duhet të vlerësohet një vendim i cili është marrë, por nuk ka diçka tjetër. Pra, vlerësimi është tërësisht politik, vendimi është tërësisht politik, veprimi është tërësisht politik, dhe dëmi është ligjor. Shkarkimi i një organi kolektiv, shkarkimi i bordeve dhe institucioneve tjera pa e bo një vlerësim të sakt, është gabim, është precedent i keq, dhe mbi gjitha do të kthehet në një kulturë që nuk i bën as hajër vendit, as qeverisë dhe as shumicës parlamentare dhe vendosje. Po në seancën e së mërkurës, kryeministri do të përballet me deputetët opozitar në kuvend rreth marrëveshjes së 4 shtatorit në Washington. Presim që prezent jetë edhe kryeministri aktual i Kosovës Albin Kurti, po ashtu prezent jetë ish kryeministri Abdullah Hoti dhe persona tjerë që sot janë deputet, që kanë qenë përfshirë në këtë marrëveshje dhe do të shohin gjonat cilat nuk janë pa më herët. Dit më parë, qeveria e Kosovës marrëveshje në Washingtonit të quajtën vetëm dokument zotimesh dhe pavlerë juridike. Ndaj vendimit të kryesisë së kuvendit për mbajtjen e seancës javën tjetër, ku në renditë është edhe shkarkimi i bordit të RTK-s, ky i fundit në një reagim deklaron se votimi për shkarkimin e antarëve të bordit të RTK-s është shkelje kushtetuese nga kuvendi i Kosovës, sepse një vendim i tillë është në kundërshtim me ligjin. Shkelë të drejtat kushtetuese të antarëve të bordit të RTK-s që rrjedhin nga mandati i tyre ligjor. Kryesia e Kuvendit të Republikës së Kosovës në mbledhjen e sotme vendosi që të mërkurën me 7/2021 të mbahet seanca e rregullt e Kuvendit, ku në renditë është edhe rekomandimi i Komisionit Funksional për Administratë Publike, Qeverisë Lokale, Media dhe Zhvillim Rajonal për shkarkimin e antarëve të bordit të Radiotelevizionit të Kosovës. Votimi për shkarkimin e antarëve të bordit të RTK-s prodhon shkelje kushtetuese nga Kuvendi i Kosovës, sepse një vendim i tillë është në kundërshtim me ligjin. Shkelë të drejtat kushtetuese të antarëve të bordit të RTK-s që rrjedhin nga mandati i tyre ligjor. Iniciatorët të shkarkimit nuk argumentuan në asnjë prej pretendimeve të tyre se cilën detyrë antarët nuk e kishin përmbushur në bordin e RTK-s. Një qasje e tillë në aspektin material dhe procedural e bën vendimin për të shkarkuar bordin e RTK-s të palitshëm, politik, arbitrar dhe me pasoja afagjate për transmetuesin publik. Ndër të tjera, një procedurë e tillë e ndjekur për shkarkimin e antarëve të bordit të RTK-s, e cila nuk është e përcaktuar me ligj, shkel të gjitha parimet themelore të cilat përcaktohen nga ligjet në fuqi. Bordi i RTK-s konsideron se fushata politike kundër mediumit të vetëm publik në Kosovë e konstruktuar mbi të pavërteta dhe pretendime të padëshmuara, synon të instrumentalizoj transmetuesin publik për arsye politike. Bordi i RTK-s ka qenë gjithmoni hapur për të dhënë përgjigje kuvendit të Kosovës si themeluesi i RTK-s për çdo çështje që lidhet me misionin e tij. Për këtë veprim, bordi i RTK-s përsëri do t'i njoftoj të gjithë mekanizmat vendor dhe ndërkombëtar, duke përfshirë EBU-n ose BN si dhe misionet të tjera ndërkombëtare në Kosovë. Ministrja e jashtme Donika Gërvalla po qëndron për vizitë zyrtare në Belgjikë, ku po merr mbështetje për liberalizimin e vizave dhe rrugën evropiane të Kosovës. Ajo prit nga zëvendës kryeministrja për punë të jashtme Sophie Willems, me të cilën bisedoi mbi bashkëpunimin dhe zhvillimet aktuale politike. Gërvalla njoftoi homologën e saj me synimet dhe veprimet e qeverisë së re, posaçërisht në forcimin e sundimit të ligjit si një prej vlerave më fundamentale të BE-s. Ajo theksoi nevojën për përmbyllje sa më të shpejtë të procesit të liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës.
Vazhdojmë edicionin tutje, Enver Hoxhaj nuk do të garoj për kryetar të PDK-s në konventën e kësaj partije më tre korrik. Këto e deklaroi vet Hoxhaj në një konferencë për medje. Ai tha se do të mbetet antar i saj dhe se do të vazhdoj të kontriboj për partinë. Ushtruesi i detyrës së kryetarit në dorëheqje të PDK-s Enver Hoxhaj, nga tre korriku kontributin e tij në këtë parti ka vendosur të jap vetëm si antar i saj. Hoxhaj në një konferencë për media, dy ditë para konventës zgjedhore të PDK-s, njoftoi se ka vendosur të mos kandidoj për kryetar. Unë nuk jam kandidat për kryetar të Partisë Demokratike të Kosovës. Kjo nuk është ikje nga gara, nuk është ikje nga përgjegjësia, nuk është ikje nga puna, nuk është ikje nga përkushtimi. Por vendimi është vendimi më i mirë që ka marrë dhe ne vije në vendimeve të PDK-s, se ky vendim mund të bashkon, forcon dhe të arrit unitetin mbranda për mbranda Partisë Demokratike të Kosovës. Hoxhaj tutje tha se do të ambështes udhëhecinë e re të Partisë Demokratike të Kosovës, e cila zgjidhet më tre korrik, deri në rikthimin e PDK-s si partia e parë nacionale. Unë do të vazhdoj të jem pjesë e këtij rrugtimi dhe do të ambështes si leadershipin që del nga konventa e tre. Në këtë konferencë, Hoxhaj tha se PDK ka trashëgëmi politike, pavarësisht partisë e cila momentalisht po qeveris me vendin, e cila sipas tij ka qenë gjithmonë në anën e kundër të historisë. Në fond, ai tha se PDK ka nevojë të rikonstruktohet dhe modernizohet që të bëhet gati për zgjedhjet e 17 tetorit. Procesi i dialogut me Serbinë mbetet pika boshte e qeverisë Kurti 2, ndërkohë këto 100 ditët e para të këtij ekzekutivi duken shumë të vakta e përpasoi vlerësimi është mesatar. Këto janë të gjeturat e raportit të grupit për studime juridike e politike. Avokatët e Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit e Jakup Krasniqit janë drejtuar sërish gjyqtarit të procedurës paraprake. Me një sëri para shtresa, shëmbrojtja krerëve të UQK-s e ka argumentuar pse klientët e tyre duhet të lirohen nga paraburgimi. Ata kanë përmendur arrestin shtëpiak si mundësi ku policia e Kosovës do të angazhoj për të zbatuar se cilën mas të kërkuar. Me një letër të dytë elektronike, drejtori përgjithshëm i policisë së Kosovës, Ahmedin Mehmeti, i është drejtuar ditë më parë gjykatës speciale në Hagë. Mehmeti sërish konfirmoi se policia e Kosovës është e gatshme ta zbatojë secilën mas të speciales ndaj krerëve të UQK-s që po gjykohen në Hagë, në rast se ata lirohen me kusht. Kjo ka qenë vetëm një nga argumentet që avokatët e Thaçit, Veselit, Selimit e Krasniqit kanë paraqitur para gjyqtarit Nikolas Gjiu. Mbi këtë bazë, ata kanë insistuar se nuk ka arsye që krerët e UQK-s të mbahen në paraburgim. Avokati Kadri Veselit Ben Emerson ka renditur një numër masash që do të zbatoheshin nëse Veseli do të lirohej në arrest shtëpiak. Veseli të vendoset në një arrest shtëpiak dhe një antari policisti mbi këqyra ata që hyjnë ose largohen nga jo adresë, që asnjë telefon apo pajisje tjetër e internetit të mos lejohen brenda adresës së banimit. Personat e lejuar të hyjnë atë adresë, përveç familjes së ngushtë dhe policisë, do të jenë personat emrat e të cilëve shfaqen në një listë aprovuar. Çdo person që hyn, t'i dorëzoj pajisjet e telekomunikimit, që policia e Kosovës të kryejë kontrolle të rastësishme për të parë nëse po respektohen masat e caktuara. Letrën e drejtorit të policisë ka përmendur edhe mbrojtja Recep Selimit, duke shtuar se ish deputeti ka bashkëpunuar vazhdimisht me gjykatën. Drejtori i policisë së Kosovës ka konfirmuar se do të jenë të gatshëm të zbatojnë të gjitha kushtet e kërkuara nga gjykata. Kërkojmë që gjyqtari të angazhohet direkt me drejtorin dhe të marrë informacione të mëtejshme. Gjyqtari e ka njohur edhe më parë bashkëpunimin e zotit Selimi dhe dorëzimin e tij vullnetar. Lidhja e tij me familjen, Kosovën dhe Prishtinën janë faktor të qartë dhe të rëndësishëm që zoti Selimi nuk do t'i pengoj procedura gjyqësore. Avokatja Jakup Krasniqit i është përgjigjur prokuroris, pasi kishin përmendur deklaratat e Faton Klinakut për dosjet e speciales si arsye për paraburgjim. Deklaratat e organizatës e veteranve që i atribuohen zotit Krasniqi janë të parënsishme pasi nuk ka prova që e lidhin me këtë organizat. Zoti Krasniqi nuk ka qenë asnjëherë i akuzuar për ndonjë vepër dhe është e pajustifikueshme se ai mund të përfshihet në frikësimet e dëshmitarve.
Kërkesë për lirim me kusht ka bërë edhe mbrojtja Hashim Thaçit, por që deri më tani, detajet nuk janë publikuar nga dhomat e specializuara. Por pavarësisht këtyre argumenteve të paraqitura nga avokatët, gjyqtari i procedurës paraprake ka refuzuar lirimin me kusht për Recep Selimin dhe Jakup Krasniqin. Kjo duke i dhënë të drejtë prokurorisë në arsyetime se i shkreret të UQK-s ka rrezik të ikjes e të ndikimit në dëshmitar. Përderisa në faqen zyrtare të gjykatës speciale ende nuk ka vendim për lirim ose vazhdim të paraburgimit për Kadri Veselin e Hashim Thaçin, që të katër avokatet kishin kundështuar ashpër pretendimet e prokurorisë për vazhdim të masës së paraburgimit. Nga sot, pavarësisht se në cilin shtet ballkanik mund të udhtoni, tarifat e telefonisë mobile do të jenë të njëjta. Marveshja për reduktimin e çmimeve të shërbimeve roaming në rrjetet publike të komunikimeve të lëvizshme në rajonin e Ballkanit Perëndimor është nënshkruar nga Ministritë Përgjegjëse për komunikimet elektronike të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor më 4 prill të vitit 2019. Që nga 28 qershori në Kosovë janë mbajtur aktivitete në kuadër të javës së krenaris, e cila synon ta fuqizoj pozitën në shoqëri të komunitetit LGBTI, edhe po ashtu të rris fizibilitetin në shoqërinë kosovare për orientime të ndryshme seksuale dhe identitete gjinore. Sot ky komunitet përmbylli javën me ecje në sheshet e Prishtinës në paradën e krenaris. Fest dhe protest kishte në paraden e krenaris, ku me 10 persona marshuan për gjatë sheshëve të Prishtines, duke kërkuar drejtësi për komunitetin LGBTI. Me parullën bashk dhe krenar, në përmbyllje të javës e krenaris, u bë edhe njëherë thirrje për solidaritet, barazi, drejtësi dhe ndryshim shoqëror. Bashk kemi me mri barazin edhe drejtësin që jemi të e kërku. Të gjithë po e dim që kodi civil është duke tentu mës me na ofru atë barazi që na takon. Mirë po jemi të luftu fuqishëm që atë të drejt mës me na ikë prej durve. Sot presim që të na bashkohen shumë qytetarë në përkraje të komunitetit LGBTI dhe sigurisht për të kërkuar nga institucione trajtim të barabartë dhe sigurisht edhe nga shoqëria për trajtim të barabartë dhe respektim të drejtave të personave LGBTI si anëtar të barabartë të kësaj shoqërie. Përmes aktiviteteve përgjatë javës së krenaris, u sinua sensibilizimi i shoqërisë për mos diskriminimin e personave LGBTI, të cilet aktualisht përballen më shumë sfida. Para lajmeve ndërkombëtare dhe një njoftim, ka ndëruar jetë në moshën 73 vjeçare mësuesja dhe pishtarja arsimit Nesrete Radonici Shkodra. Ajo punoi për 41 vite radhazi duke u shpërblyer disa herë me tituj si mësuesja më e mirë në Kosovë dhe ish Jugoslavi. Edukoi breza me radhë mbi 700 fëmijë dhe në kohë të vështira lufte. Për të mësimdhënia ishte mision për te i plan programi. Këtu po e përfundojmë këtë edicion të lajmeve. Ju falenderojmë për vëmendje, natën e mirë.